E marta 18 majt ishte ditë feste në Lezhë. 55 vjetori krijimit të ansamblit Qiftelia, bëri bashkë Rapsod, instrumentist e krijues të këtij rajoni, ata performuan në skenën e Pallatit të Kulturës Dedndue Lazri, duke shpalosur vlerat e tyre artistike. Aktiviteti organizua nga bashkia në ndërim të artisteve lezhian që i dhanë emrin, shpirtin dhe vlerat e tyre ansamblit Qiftelia. Kryebashkiaku i Lezhës, Pirin Dreu, garantoi mbështetje maksimale për mbajtjen gjallë të folklorit, ndërsa përfaqësuesi i Ministrisë së Kulturës gjithëndoj evidentoi vlerat folklorike të rajonit të Lezhës. Folklori është tamam shprehje e shpirtit, e gjithë dogmave, zakoneve, traditave më të mira që ka Trevajon. Dhe ne, si bashki, jemi gjithmonë në mbështetje të gjithçkaje që zgjon traditën, që shfaq gjithë atë folklor i cili sa më shumë që kalon koha fillon na mungon. Por që ne na del për detyrë që ta mbajmë gjallë dhe ta frymëzojmë gjithmonë që ti këtu mes nesh dhe mos vdes kur. Për këtë arsye, sot që flasim, ne pas 55 vjetë që jemi në Pallat Kulturë, por një Pallat Kulturë jo dinitos. 56 vjetori, do jetë një Pallat Kulturë komplet të transformuar nga aja të zhoja. Në kuptimin etnokulturor ka tre grupime, një triumvirat që është jashtëzakonshëm në rujtjen e trashëgimisë kulturore të popullit shqiptar. Janë Zadrima, Mirdita, Malësia. Aktiviteti për 55 vjetorin e krijimit të ansambli Qiftelia zgjati rreth 2 orë, duke tërhequr vëmendjen e dëshamirësve të kulturës, të cilët kishin mbushur sallën e Pallatit të Kulturës. Ndërkohë, disa nga kontribuesit në mbajtjen gjallë të folklorit të pasur lezhian u vlerësuan me certifikata mirënjohje.